Kemi të ftuar dy pedagog sot, dy ekspert për çështjet ndryshme, njëri për ekonominë dhe tjetri për studime kryesisht për sa i përket nivelit të varfërisë, por do të flasim për një temë të përbashkët, pra që e lidh të dyja për çështjen e pagave minimale që për fat keq Shqipëria i ka më të ultat në Europë, madje edhe më të ultat se vendet e rajonit, pasi sigurisht me vendet e zhvilluara të Europës jemi ende shumë larg. Kemi të ftuar Gendi Peqirin, pedagog, ekspert ekonomier, mirëmëngjes, mirë se vjen. Edhe profesor Kosta Bajravën, mirëmëngjes, mirë se vini profesor. Mirëmëngjes. Kënaqësi që u kemi në studio. Nuk e di nëse ka patur ndonjë surprizë. Pyetja është për të dy, studimi i fundit i Eurostatit për Shqipërinë, ku jemi të fundit sa i përket pagës minimale. Ishte e pritshme në një farë mënyrë? Ishte e pritshme, nuk ishte fare surprizë sepse nëse i referohemi studimit të Eurostatit edhe në vitin 2012, edhe në vitin 2013, edhe në vitin 2014, ka dhënë të njëjtin lajm. Kështu që fakti që paga minimale në Shqipëri është më e ulta në rajon dhe më e ulta në Europë, nuk është lajm, por është i tregus dhe nuk mund të presim tjetër, përderisa kemi ekonominë, jemi vendi më i varfër dhe kemi ekonominë më të dobët në rajon, por edhe në kontinent. Pra, shëlloj nëse nuk krahasojmë me ekonominë e Kosovës. Është një rikonfirmim i faktit që ekonomia e Shqipërisë ka nevojë për impulse të reja, zhvillimi për gjenerator të rinj zhvillimi. Gent, është padyshim si e tha edhe profesori, është diçka që krejtësisht e dim, nuk është se ne le të themi kemi qenë në vende më të larta dhe kemi rënë, pra nuk ka ndonjë tendencë shpjeguese, pra vazhdojmë të mbetemi me një pagë minimale më të ulët në Europë. Por normalisht ajo ka dhe disa faktorë, nuk është një tregus, le të themi, që i plotëson gjithçka, që shpjegon shumë gjëra. Patjetër që varet, le të themi, edhe nga niveli i çmimeve që ka ose kosto jetesës që ka një vend i caktuar, pra nëse është e ulët, siç është relativisht vendin tonë, por jashtë Tiranën dhe në qytet të madh, normalisht është një tregus kryesisht logjik. Gjithsesi ka dhe tregus të tjerë që tregojnë më pas gjithë historinë, le të themi, të një ekonomie të caktuar. Le të themi, ne ndoshta mund të jemi më dobët për sa i përket paga minimale, por normalisht kemi një ekonomi në GDP në total apo GDP për frym pak më të lartë se sa Maqedonia. Un po kërkoj të ti po kërkon gjesh, le të themi, argumenta që nuk kemi të fundit për mos ta bërë kaq të zymt situatën. Por normalisht gjithë e dim që ne kemi qenë edhe mbetemi në fakt të fundit në klasifikim për sa i përket tregus dhe ekonomi. Gjithsesi është tjetër historia pasaj çfarë ku kemi qenë edhe cilat le të themi ka qenë trendi i rritjes apo çfarë ka ndodhur në vitet e fundit krahasim me vendet e tjera, ato për herë kanë qenë le të themi në këto nivele edhe shumë më lart edhe në aspekt të tjerë politik dhe ekonomik se sa vendi. Pa, është e drejtë kjo në fakt që të ndodhi vit pas viti sepse pretendohet të paktën një përqindje e vogël të ndryshojë për të shtuar atë shpresën se vërtet është një ndër fenomene dhe aspekte që do të ndryshojë në realitetin shqiptar, sepse ju thoni për vite të tëra mbetën në të njëjta tendencë. Pagat janë arritur minimalisht. Pra dhe ajo që është më janë indeksuar në një farë mënyrë në një shifër të papërfillshme. Indeksimi i pagave nuk përballon është asimetrik me rritjen e inflacionit. Kështu që, por çfarë duhet na shqetësoj? Mua nuk më shqetëson shumë paga minimale e ulët, por më shqetëson shumë numri i të punësuarve që paguhen me pagë minimale. Dhe fakti që ky është ndër më të lartit në rajon dhe në kontinent, duhet të përbëjë një shqetësim për politik bërësit jo vetëm ekonomik, por në një kontekst më të gjerë. Sa është numër, profesor, i të punësuarve që paguhen me pagë minimale? A ka një shifër të saktë për këtë? Shifra e ndryshme, po është 20-50% e të punësuarve. Gati pjesa më e madhe, pra gati gjysëm për gjysë. Dhe çfarë sill kjo? Kjo është jo vetëm në perspektivë afat të shkurtër, por në një perspektivë afat gjatë, kjo ka sill që pensionet minimale, kur të vi puna në Shqipëri, do të bizotrojnë pensionet mbi në kontekstin e pensioneve tjera. Dhe aktualisht kemi 70% të pensioneve që janë minimale. Pra, paga minimale nuk është një dukuri negative për momentin, por është një prodhon pasoja afatgjata. Tjetër, çfarë duhet na shqetësoj? Duhet na shqetësoj që jo të gjithë punonjësit e deklaruar në pagë minimale marrin pagën minimale legale, sepse duhet të dëdim të dëllojmë që ka një pagë minimale legale që e vendosë qeveria që aktualisht është 22.000 lekë. 23... 157 euro nëse përdorim. Por të gjithë e din që paga minimale nuk
të gjithë punësorët me pagë minimale nuk e marrin pagë minimale legale, por marrin një pagë minimale faktike që lihet në shumicën e rasteve në dorë të punëdhënësit. Dhe kjo është shumë e dëmshme dhe kjo e dëmton më shumë ekonomin, kjo e dëmton më shumë cilësinë e jetesës së të punësorëve sesa paga minimale, sepse nëse paga minimale do të jepe edhe do të ishte një mekanizëm tregu, sepse në fund të fundit edhe pagën do ta vendosë tregu. Atëre tregu në mënyrë dora e fshehtë e tij do të rregullonte edhe gjëra të tjera. Do ta çonte përsipër. Po. Po, do të detyroj të rritej, por fakti që informaliteti i lartë në punë, ajo që quajmë jo vetëm puna e zezë, por edhe puna gri, pra e dëmton më shumë edhe gjendjen ekonomike, edhe cilësinë e jetesës të punësuarve, por edhe përgjithsisht sistemin e mirëqenies. Sepse nuk derdhen në sistemin e mirëqenies burimet që duhet të derdhen. Ato që duhet derdhen. Por çfarë kushton për shembull gjendë qeverisë që të rrisë këtë dyshemen e pagës minimale? Mos ta lërë në ato kuota, por ta çojë tek 30.000 lekë për shembull. Ajo qeveria normalisht edhe mund tentoj ta rrisë, por normalisht edhe do të krijonte patjetër më tepër papunësi. Sepse rritja e pagës minimale është kosto për ato që punëdhënësin. Për më tej, në rast se do të detyrojmë që të rrisim kosto, sepse ajo është një rritje kosteje. Punëdhënësi patjetër do të reagoj duke normalisht ulur, le të themi, krahun e punës. Sepse në koston e tyre ato kanë një total të cilat do t'i kushtojë krahu i punës, dhe në momentin që i rritet fiktivisht me ligj, janë detyruar të reagojnë në krahun tjetër. Pra normalisht ato do të cilë patjetër një dëm akoma më të madh, sepse do të rrisë nivelin e papunësisë. Kështu thonë ekonomistët. Normalisht. Dhe të gjitha manualet e ekonomistë thonë që nëse, duke ditur që kostoja paga është kostoja punës, dhe nëse rritet kostoja punës, do të rritet numërit pa punëve, sepse edhe supermarketët do të mbajnë në punë më pak punëtor përderi sa do të rrisin pagën. Por faktikisht, aktualisht ka një debat në ekonomitë bashkore, në mendimin edhe ekonomik, po edhe social bashkor, mbi rolin e pagës minimale në tregun e punës. Dhe nuk ka dyshim që teorikisht rritja e pagës minimale është e natyrshme që sjell rritjen e numrit të papunëve. Por çfarë kjo është nga pikpamja teorike, por nga ajo që ndodh sot në ekonominë botërore dhe këtu i referohem një nga ekonomistët më të njohur, Paul Krugman, që është Nobelist i ekonomisë, i cili nënvizon që jo gjithmonë rritja e pagës minimale sjell rritjen e papunësisë. Dhe ai merr shembuj nga shumica e ekonomive që janë sot në botë, edhe nga ekonomia amerikane, por edhe nga ekonomitë e vendeve në zhvillim. Dhe çfarë rezulton sot nëse marrim në plan, edhe në plan global, por edhe në ekonomitë veçanta? Rezulton që rritja, dinamika e rritjes së pagave është më e urtë se sa dinamika e rritjes së inflacionit. Pra gjithnjë ka një rezervë që mund të shfrytëzohet. Pra edhe në nivel global, por edhe në nivelin e ekonomive të veçanta, ka gjithnjë vend që të rritet paga minimale. Dhe tjetra, sot supermarket dhe në tregun e punës nuk konkurohet vetëm me koston e ulët të punës, por konkurohet me aftësitë. Pra, dhe rritja e aftësive dhe e kualifikimeve të punëtorëve, të gjitha tyre punëtorëve, të punëtorëve manuale, të punëtorëve që punojnë punë të thjeshta, edhe e grave që punojnë te fasonët, edhe punojnësve të ndërtimit, pra edhe e atyre që të punëve manuale, fizike, pra edhe atje kualifikimet e lartë. Po, edhe atje ka një lloj kualifikimi, nëse e krahasojmë me nivelin e kualifikimit para 20 viteve ose 30 viteve. Kështu që edhe këtu ka një rezervë, pra kualifikimi dhe investimi që bëjnë përgjithsisht njerëzit e punës duhet të përkthehet një pak më të lartë. Nga ana tjetër, produktiviteti në punë është rritur për shkak të këtyre kualifikimeve, dhe rritja e pagave, jo vetëm e pagës minimale, po përgjithsisht rritja e pagave është mbrapa rritjes produktivitetit. Dhe ajo që thatë ju që ma morët nga goja është që në tregun e punës ka dhe një lloj faktori moral. E qartë, megjithatë ekonomistët bëjnë llogaritë thjesht, profesorët thonë që është ky buxhet, pra janë kaq lek, X lek për të shpenzuar, dhe këto X lek unë kam fond pagash, fond rrogash. Momentin që ti më rrit pagën minimale, i bie që unë do heq gentin ose vinin nga puna që të kompensoj buxhetin. Është dritë shkurtësi e ekonomisë nëse mendojnë kështu dhe nëse nuk e shikojnë tregun e punës në një kontekst më të gjithë, sepse në fund të fundit
Punëtori nuk është një mall çfarëdo. Nuk jemi në ligjet e pastra të tregut që një mall kushton kaq dhe e blej kaq ose e shes kaq. Pra, punëtori është një qendër e ndërlikuar, është një fuqia punëtore. Pra, që duhet parë në perspektivë. Pra, nuk duhet parë vetëm si element material si kontribut në tregun e punës, por duhet parë si një figurë komplekse që trajtimi i së cilës me incentiva, qoftë me pagë, rrit produktivitetin në punë dhe rrit motivimin në punë dhe të gjitha këto në fund të fundit shkojnë në favor të ekonomisë dhe shkojnë në favor të supermarketeve. E qartë, Gent? Është drejtë që thotë profesori, por normalisht duhet kemi parasysh që në një farmacë dhe qeveria ka një, le të themi, ka një logjik të tillë që është e nevojshme të ulim nivelin e papunësisë, pra të ketë më tepër të punësuar apo të ketë një interes për paga më të larta. Kjo ha debat për herë sepse ajo që po diskutojmë tashi, normalisht rritja e nivelit të pagës minimale ka dhe ca probleme të tjera që ne i kemi të përhershme, pra problemet e informalitetit. Mm-hmm. Pra, ne po thuaj se dim që një pjesë më e madhe e supermarketeve punon me bilance dopjo. Pra atë që kanë të deklaruar për tatime dhe atë që kanë të realin për veten e tyre, për interesin e tyre. Pra, normalisht të rritje, tashi po flasim në ana teorike, sepse rritja mund të jetë normalisht graduale dhe nuk mund të ketë në një efekt jashtëzakonisht të madh edhe në nivelin e papunësisë. Por nga ana teorike, ajo pa tjetër do të cilë, do të ketë dhe një reagim për sa i përket anës e informalitetit që ne vazhdojmë e kemi të lartë. Ajo që profesori tha shumë e saktë, që normalisht ajo është një lloj incentivi për ta ngritur, le të themi, në përgjithësi nivelin e pagave dhe nivelin e tesës. Po në një treg, le ta quajmë me rregulla dhe në një treg normal, dhe jo në një treg të deformuar siç e kemi ne këtu në Shqipëri. Eksaktësisht, domethënë, por kjo tregon që normalisht ne duhet kemi patjetër një lloj, le të themi, aspektin fiskal ta kemi shumë të konsoliduar. Domethënë, mos kemi probleme të forta të informalitetit. Gjithsesi, për sa i përket saj, ajo është e vërtetë që ne normalisht problemi që ka Shqipëria ka dhe një, le të themi, nivel relativisht jo shumë të lartë të zhvillimit profesional, pra ne për shumë vite kemi humbur faktikisht ato shkollat profesionale që do jepni një lloj shtyse edhe në aspektin e sipërmarrjes në këtë fashën e, le të themi, e ulët sepse duhet të jemi realist. Paga minimale nuk është për të mbrojtur specialistin, por bën për të mbrojtur totalisht gjithë ato që janë të pakualifikuar. Pra, kjo është arsye pse paga minimale vendoset, për gjithë ato për t'i mbrojtur, le të themi, në për të rritur nivelin e tyre të ardhurave. A është tregues për rritjen e nivelit të jetesës, mirëqenies paga minimale një vendi e një shteti? Edhe një herë unë thash, ajo është patjetër sepse mund të bëjmë krahasime. Ne jemi në vendet e fundit sepse dimë që ekonomia është jashtëzakonisht e dobët në krahasim me vendet e tjera. Po jo, por rritja ekonomike në krahasim me rajonin jemi më mirë në krahasim me vendet e rajonit që kanë paga minimale më të lartë. Këtë doja të thoja, që nëse marrim për pagë mesatare, atëherë ne faktikisht jemi diçka më lartë se sa le të themi Bosnia dhe Maqedonia. Pra, duhet parë në disa këndvështrime. Varet nga konteksti, se për shkak nëse krahasojmë ekonominë e Shqipërisë me ekonominë e Luksemburgut, që ka pagën minimale gati 2000 euro. Tani duhet të kemi parasysh që le të flasim për realitetin shqiptar apo jo. Flasim për vende ose ekonomi ku ka një rezervuar të madh burimesh mirëqenie. Me ekonomi që historikisht kanë qenë ekonomi të zhvilluara, me produktivitet të lartë dhe kanë krijuar një sistem mirëqenie të qëndrueshëm. Shqipëria është një ekonomi e dobët dhe ne kemi rezervuar një mirëqenies, po të flasim në mënyrë figurshme, është një liqen që vin disa rrokë e mbushin dhe ne i marrim me njëherë ato i shpërndajmë. Pra nuk është se ngelet në liqen. Pra kemi një ekonomi të dobët dhe një sistem mirëqenie të pa furnizuar me burime kontributive. Pra ngelet shumë pak dhe ka shumë pak. Nuk është çudi pra që paga është e ulët dhe pensionat janë të ulta. Por tani problemi shtohet. A është e domosdoshme të kemi pagë minimale? Sepse nëse krahasojmë ekonomitë e Europës, shohim që ekonomitë më të fuqishme dhe vendet që kanë sisteme mirëqenie të qëndrueshme dhe të begata, po të përdorim një fjalë, nuk kanë pagë minimale. Për shembull, Gjermania e vendosi pagën minimale këtë vit. Austria nuk ka pagë minimale, Norvegjia nuk ka pagë minimale. Janë disa vende, Finlanda, Suedia, pritis ekonomitë skandinave, ku janë shtete sociale, nuk kanë pagë minimale. Nuk kanë pagë minimale dhe, sepse tregu e regulon vetë, por ka dhe vende, tani, nëse duhet paga minimale në një
ekonomi dhe në një treg pune me një vetëdije si përmarëse dhe dobet dhe me një informalitet shumë të lartë, edhe në ekonomi që është 34% dhe në tregun e punës që është 39%. Pra, nuk mund të rrim pa pagë minimale, sepse si përmarësit ne kemi pagë minimale dhe ata nuk e japin. Logaritë mos e kenë. Mos e kemi si detyrim ligjore se çfarë bëhet. Pra kemi një vetëdije shumë të dobët të supermarketëve për detyrimet që kanë për fuqinë punëtore. Dhe pse dhe e quajnë incentivat dhe shpenzimet për forcën e punës i quajnë sikur janë një barr për ta. Jo sikur janë një investim ose një detyrim. Pra, por mund të aplikohet në tregun e punës mund të manovrohet, sepse faktikisht ne kemi një treg pune atipik vulnerabël dhe të dobët. Dhe një nga faktet që edhe paga minimale ngelet në këto nivele është që nuk ka forca detyruese në treg që t'i detyrojnë punëdhënësit të rrisin pagën. Nuk po flasë që kemi sindikata pa fuqi tregu. Por që ka dhe rreth në këto kontekste, çfarë mund të bëhet? Mund të bëhet e para njëherë që ne nuk kemi pse fiksohemi pas pagës minimale mujore, por duhet të shkojmë te paga orare. Siç e kanë gjitha shumica e ekonomive zhvilluara, pra paguhesh për orë. Dhe kjo do të rrisi fleksibilitetin në tregun e punës, sepse do të kemi më shumë të punësuar edhe me orë. Pra, dhe do të kemi më shumë njerëz që hyjnë në treg. Dhe tregu duke qenë më fleksibël, detyrimet e punëdhënësve ndaj të punësuarve do të jenë më fleksible në kuptimin që kostot e yrjes djalës nga tregu do të zvogëlohen, dhe punëdhënësit për punëdhënësit mund të shlirohen burime të tjera, mund të kenë më shumë para për të paku pagat. Nga ana tjetër, mund të aplikojmë pagën sektoriale, siç e ka Gjermania, siç e ka edhe vendet tjera. Mirë, profesor, ju kërkoj ndjes për ndërprerjen, vetëm pak moment dhe publicitet, një falenderim për sponsorët tanë dhe rikthehemi për të diskutuar sërish për pjesën e fundit të pagave minimale që ekzistojnë këtu në Shqipëri. Jemi kthyer, sigurisht jemi kthyer edhe do të mbetemi edhe për pak çaste në bisedën e cila po i referohet pagave minimale. Në fakt profesor po jep disa receta se si ndoshta mund të marrim shembuj, le të themi nga ekonomitë më të zhvilluara për të implementuar në një formë të thjeshtë. Jo vetëm nga ekonomitë më të zhvilluara, po pagës sektoriale, më thashë përdor Gjermania, por aplikon edhe Maqedonia. Çdo thotë kjo do thotë që një minator nuk ka pse të ketë në sektorin e minerave një të njëjtin pagë minimale si një lulishtar. Sepse janë tëra kushtet e punës të një minatori dhe të një lulishtari. Për shkak ose paga mund të jetë edhe territoriale. Pra, çdo thotë që të punësuarit në Gramsh mund mos kenë të njëjtën pagë minimale si të punësuarit në Tiranë, nuk do të ishte diskriminuese kjo. Jo, nuk është diskriminuese fare. Ka tjera kosto dhe tezë. Sepse kosto e tezës është ndrysh, është e ndryshme dhe bile duhet të dim që disnivelet në mënyrë në nivelin e jetesës në Shqipëri janë burim varfërie. Sepse i mbajmë në të njëjtin nivel pagat si në Gramsh në Tiranë dhe niveli i jetesës ndryshon. Dhe pra shërben si burim varfërie për një pjesë shumë të madhe të punësuarish që janë që jetojnë në metropole ku çmimet janë të larta. Ose mund të jetë paga, mund të jetë sipas moshës. Për shembull Kosova paguan e kanë ndarë në dy grupe mosha. Dhe të rinj që sapo hyjnë në tregun e punës, nuk s'ka pse të kenë të njëjtën pagë minimale se i ata që kanë 20 vjet në punë. Pra, paga mund të jetë aplikohet në bazë kualifikimeve. Pra, dhe unë mendoj që çfarë, pra, paga duhet manovruar dhe manovrat me pagat janë nga manovrat më të rëndësishme për të rritur fleksibilitetin në tregun e punës. Dhe fakti, çfarë i ka mbajtur për mendimin tim pagat në këtë nivel në Shqipëri? I ka mbajtur një lloj politike, Genti le të më korrigjojë nëse jam gabim, një lloj politike elektoralizuese e pagave. Pra, pagat janë përdorur si rrisin pagat, ulin pagat, rrisin edhe pra edhe janë në mënyrë ciklike elektorale që të ketë një tingëllim politik rritja e pagave. Faktikisht, rritja e pagave duhet të jetë një mekanizëm tregu. Duhet i përgjigjesh atyre forcave të verbra që të përplasin në treg dhe manovrat me paga pra duhet të pasqyrojnë këto të qartë simetrike me atë që ndodh në treg. Dhe të mos përdoren rritja e pagave sepse po vizë zgjedhjet, por të përdoren rritja e pagave sepse niveli i jetesës e kërkon. Është e vërtetë kjo, Gent? Është saktë plotësisht që ne asnjëherë nuk kemi pas le të themi një lloj politike të caktuar për sa i përket kësaj. Ka qenë gjithçka aty për aty ose në momente të caktuara të ndonjë le të themi dikasteri të Ministrisë së Punës për kohë të ndryshme, pra asnjëherë nuk kemi pasur një politikë të qartë të plotë se çfarë do të ndodhë. Pra si do të trajtohen? Është shumë saktë ajo që tha profesori, sidomos
sektoriale mua më tingëllon shumë momentit, sepse është e vërtet që duke që në sektor të ndryshme dhe me risje të ndryshme, nuk mund të trajtosh me impact minimale të njëjtë, në mënyrë absolute. Ndoshta është pak e vështira pjesa rajonale, duke pasur parasysh le të themi problemet që mund të hasin aspektin edhe tatimor, por gjithsesi le të themi duhet të ketë një koncept, duhet të ketë një lloj shtyse se si mund të trajtohen këto, duke pasur parasysh le të themi edhe kontributin që japin ato më pas edhe për sa i përket fondit pensioneve. Platforma dhe politika ka plot të cilat mund të përdoren qoftë edhe në kushtet tona. Këtë mund të arrit kuptoj. Patjetër, një gjë duhet të kemi parasysh që të paktën në anën e aspektit edhe liberal, ndërhyrja në pagë minimale faktikisht është një lloj deformimi në treg. Teorikisht ajo duhet të jetë tërësisht e lirë. Por flasim kjo ndodh vetëm për ekonomitë zhvilluara, në të cilat normalisht nuk ekziston problemi i minimumit jetik. Pra ku pagat janë për te minimumit jetik, apo kosto jetesës, le temi, është tërsisht e përbalushme në qatë dole page, por në vëndin tonë ne kemi të detyruar që ne të vendosim, le temi, atë që është minimumi jetik, në njërë që të rrisim, të ulim pa tjetër edhe nivellin varfërisë, sepse po flasim, tu flasim edhe për nivell varfërie në këtë rast. Gjithsesi, jam tërsisht dakord me atë pjesën që duhet të ketë një shtys, duhet të ketë një loj, le temi, metodologjie, mënyrën se si do të trajtohen. Puna kam përshtypjen që edhe Ministrinë për Kace ka filluar në disa koncepte, mua më pëlqen një zakonisht, le temi, edhe aspekti i formimit profesional dhe gjitha, le temi, gjithka që farë përbëhet në këtë aspekt. Pasi është një gjë pozitive, sepse ne gradualisht faktikisht edhe për i humnim këto profesione. Shënë gjërat e cilat nuk ekzistonin më në treg. Pra ka një rikëthim vëmëndi dhe stimulimi për të një. Edhe një që për të ambyllur, profesor, se do flasim për këtë se do kemi pas pak e drejtorin shërbimit kombëtar të punësimit për panajirën e punës, për pjesën e profesioneve, po për ta përmbyllur. Gjendi tha një fjallë shumë të bukur, minimumi jetik. Tani, mund të pjusë njëve, nga njësimin e që të saktojnë pagën minimale, pagën minimale do të njësit nga minimumi jetik. Por ne nuk kemi një minimumi jetik të logaritur. Dhe ne nuk edhim, dhe pagën minimale më shumë përcaktohet me bazën e aftësive të ekonomisë për të paguar se sa mbi nevojën që kanë të punësuarit për të jetuar. E qartë. Që një shtetë më social do të kërkon të logaritin e logaritin, dhe pasaj pagën minimale dhe pensionin minimale do të tentojnë të arrinë minimumin jetik. Në këtë mënyrë, qeverisjet bëjnë detyrën ndaj të qeverisëve dhe ndaj punonjësve në punë. Faleminderit të dyve për këtë bisedë vërtet shumë le të themi sensitive për gjithë shikuesit tanë që na kanë ndjekur.